Çka të la përshtypje që se kishe pas ditë që i shfaqet botës nëpërmjet filmave tonë? Që ki këto pyetje të spikatura. Mendoj që edhe kështu shumë më bën përshtypje që njerëzit e tregojnë forcën, fuqinë. Shumica e këtyre personazheve në filma shumë e kanë të veçantë mënyrën që tregojnë forcën. Nuk është se paraqisin një burr muskuloz ose dikush të mshut tavolinës ose po forca është një përpjekje e vazhdueshme për me mbrojt një dignitet personal, mandej që kjo dhe forca për me mbrojt fëmijët, m'duket që shumë mirë e kanë shpërfaqë se është një farë veçantie që nanat e Kosovës e kanë dëshirën për me mbrojt fëmijët, familjen, natyrisht edhe baballarët, po me që personazhet janë gra, edhe më ka bërë përshtypje që kjo forca nuk është fizike, po është forcë e brendshme, modeste, etike, edhe është e pathyeshme. Do të thonë, nuk i asgjë, edhe ti munduosh me rregullu rrezën e derës, nuk i asgjë, shkon në një fshat, dëshiron me hap një biznes, don me kriju një band të vogël të grave në Lipjan. Do të thonë, forca është shumë për mua ka qenë shumë e paimagjinueshme. Jo vetëm që nuk është fizike, por është e brendshme dhe është etike.